Sonte që mi rastin të paktën për disa orë të largohemi botës reale duke u zhytur në universitetin paralel Ad Astra të krijuar nga artisti Valmir Aziri. Bëhet fjalë për një ekspozit e cila lind si rezultat i karakterit kurios artistik të Azirit, i cili edhe pse me profesion është dizajnator grafik, sukseshëm e dëshmon veten edhe në fushën e pikturës. Ad Astra, volumi 2, paraqet vazhdimsinë e projektit paraprak të artistit dhe shfaqet si rezultat i nevojës së tij për të studiuar sekretet e pazbulueshme të universeve të pafundme. Edhe pse në këto piktura dominojnë kryesisht fragmente qëllore, që i përkasin një botë të largët, ata gjithashtu paraqesin pasqyre të ndjenjave të thella njerëzore dhe përjetimeve shpirtërore të artistit. Pra kemi të bëjmë me një kriantari në të cilën ndjenjat subjektive njerëzore shprehen ndërmjet gjuhës universale qëllore, duke marrë formën e yjeve, hënës, kometave dhe engjëjve. Mestierash artisti e përdor edhe ngjyrën si element universal, i cili është edhe bartësi kryesor e ekspresiv i veprës së tij artistike. Ngjyrat në çdo vepër shoqërohen edhe nga gjesti ekspresiv që flet për nevojën e brendshme artistike të Azirit për të zbërthyer ndjenjat, duke eksploruar mundësitë e mediumit të pikturës. Për dallim nga vëllimi i parë, në këtë ekspozit demistifikohet dhe zbulohet edhe procesi krijues artistik në formë të një instalacioni të cilin artisti sjell elemente të studios së tij, në formë të një instalacioni në të cilin artisti sjell elemente në një tepih, gjyra akril dhe një pëlhur, duke krijuar kështu një replikë të saj në mes të galerisë. Njollat në tepih flasin për gestin e tij ekspresiv, i cili gjatë këtij procesi del edhe përtej kornizave të pëlhurës, duke krijuar kështu një vepër të rastësishme arti edhe në objektet e studios. Nëpërmjet këtij instalacioni, artisti jep hapësirë edhe publikut të kyçet në procesin kreativ. Se sa është interesant momenti ekspresiv të cilin artisti e shfrytëzon dhe mediton mbi veprën e vet. Duke u lënë hapësirë të vendosin nëse artisti duhet të vazhdojë me pikturimin e veprës të vendosur në mes të instalacionit. Kjo ekspozit paraqet një derë të hapur drejt një universit paralel.